Njëri ka shumë momente në jetë se që ka, ka të vështirë të veqojë, specifikojë. Në gjitha të unë, të them që momente më i lumtur të jetës tim është momente kur i matë, pra babaj, ka filluar të falin në mazën. A i ka qenë një moment që unë me thëndrejt në sot e kujtoj dhe kur e kujtoj, ndjehem i emocionuar dhe ndjej të njëtën një ndjesi që kam ndjerë në atë moment kur baba i më do ka filluar të fali 5 vakët. Duke pas prasur se baba ka pasi të kaluar sistemin monist dhe normalisht edukimit e tarë nuk është ka qenë prezent dhe normalisht kjo ka marrë një kohë, nuk ka qenë diçka që është bërë brenda javës, asë brenda muaj, po ka marrë vite. Deri sa, Zotë i madhë, më thëmë, e bërë i zemrën e ti që ta pranojë dritën, Islam, dritën e Zotët. Dhe të hëndra, tashmë, më thëmë, bëjë fatet, dhe për ishtë a gjërën Ramazanën. Ishtë një për momentëve, më thëmë, në të këmë të rëmë, më thëmë, të thuash po nëna, po nuk e kam pas, po nëna, më thëmë, nuk është ka pas, nuk është ka pas shumë luhati, dhe më thëmë, me letë, dhe më thëmë, po nëna dhe vlajsh, më shtë, po, babaj e këtë pas, kam pas, më thëmë, pak, me mera, dhe shë që zote, këtë që më metë me një që se do të thejmë, momenti më i vështirë, thash kjo është i përgjigjur, njërë fa vështirë, si poj, sepse çdo njëri ka momente, në thëmë, gëzimi dhe hidrimi një. Po ka qenë momente kur ne kemi qenë student, fakt, dhe po kemi marrë vesh për luftën Kosovë. Me të vërtet, dhe më thëmë, ka qenë një moment, hidrimi, trishtimi, edhe jo s'kap se ta mohojmë, dhe ka qenë dhe moment lotës, dhe më thëmë. Sërse kuptonim që kemi të bëjmë në një luft të pastë, raciste, etnike dhe fetare. Dhe normalisht dhimbja ka qenë të gjithë muslimat të botës, nuk ka dushim, dhe më thëmë. Madje ne u bëmë një orë botë në radhë për Kosovës, po, them që e kemi ndjerë shumë. Në të vërtetë e kemi ndjerë shumë dhe normalisht prej kohës sonë studentore, kjo ngjarje ka marrë një kohë goxha të mirë.